Sensibilizimi dhe leksionet e hapura në shkollat e qytetit të Shkodrës ku ndërprirjes së duhanit janë disa prej aktiviteteve të zhvilluara nga zyra e promocionit të drejtorinë rajonale të shëndetit publik. Josefina Delia shprehet se këto leksione janë zhvilluar në kuadër të ditës botërore kundër duhanit. Çdo vit me 31 maj është dita botërore e kundër luftës së duhanit. Kjo datë daton që nga viti 1987, është vendosur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila ka për qëllim ndërmarrjen e politikave efektive me qëllim ndalimin e konsumimit të duhanit për shkak të pasojave negative që ai ka në organizëm. Sektori promocionit shëndetësor gjatë gjithë muajit maj organizon aktivitete të ndryshme në shkollat e qytetit, në shkollat e mesme dhe shkollat nëndjeqare, me synim sensibilizimin duke pasur parasysh që moshat e reja ka një trend të konsumimit të duhanit, ndoshta duke parë si mod dhe ajo që unë ju bërthirje është që në sytë e sektorit të promocionit duhanpira nuk ju bën modern, por thjesht ju bën konsumues të duhanit, pra ju jeni përdorues dhe konsumues të duhanit. Prandaj ne synojmë që të organizojmë sa më shumë aktivitetin. Duhanpirja, shpreh Delia, është një prej shkaqeve kryesore të rrjes së mundshmërisë tek njerëzit, duke përfshirë edhe qarkun e Shkodrës. Sipas raportit shëndetësor të popullatës shqiptare, duhanpirja përfaqëson faktorin e tretë të rrezikut, për gjejës kufizën më të madhe të barrës së sëmundjeve, si për shembull, duke u renditur pas faktorëve të rrezikut të lidhur me dietën dhe presionin e lartë të gjakut. Në vijimsi, aktivitetet dhe ndërgjegjësimi kundërprirjes së duhanit do vijojnë gjatë gjithë vitit, në mënyrë që numri i përdoruesve të duhanit të jetë sa më i paktë.